mendon se ka opozit tjetër. Ju quajni rithemelimi opozitës, doni u bë dhe zotin Këlliçi që përfaqëson këtë palë. Opozit, ku ka opozit tjetër? Më thoni dhe na bindni për formulën me cilën po mendoni. Nuk ju ndava juve në pjesë. Pra, ajo çka un po ju them është që aktualisht që ne flasim ka një aksion shumë të fortë në parlament. Për ngritjen ose jo të komisioneve ndihmore, nuk kam opozitë, një opozitë ka, oje kundra Edi Ramës, oje me Edi Ramën. Opozita tjetër për kë keni fjalën zotëri? Për kë, për ka përbashkët më kaq. Oje me të gjithë proja, ka një përpjekje. Të gjithë proja. Se ka disa pikë pyetje të vazhdueshme në raport me qendrimin e LSI-s. Që ishte edhe pyetje në krye të tjerës, ishte LSI-s parti lirisë që ju përfaqësoni këtu sonte, sepse kështu ju sinifikojmë sonte. A ka solidaritet dhe a jeni në sinkron me aksionin e rithemelimit, sepse kjo është pyetja që po ju bëhet vazhdimisht, sidomos ditët e fundit, aq më tepër tani që do të ketë një aksion hibrid edhe mosbindje civile. Liris, pra, a keni ndonjë disrakordancë me rithemelimin? Partia e Lirisë ka bërë të qartë që është në njëjtën linjë me Partinë Demokratike drejtuar nga zoti Berisha për aksionin opozitar. Ka një përpjekje të majorancës për ta coptuar opozitën, sepse e vetja mënyrë se si Edi Rama të krijoj bindje në opinion publik që kjo opozit e ka halli me drecin dhe se ka me mua është pikërisht duke coptuar opozitën, duke ndarë opozitën me qëllim që të krijoj këtë bindje në opinion publik. Por ka një element shumë të qartë në këtë histori. E pare sot problemi nuk është i opozitës me drecin. Sot problemi është i Ramës me drecin dhe mungesën dhe shkëshmëris. Tu ka rënë shtetisë drejtës. Sot këtu këto vjedhin hapur, abuzojnë hapur me taksat dhe nuk ka një ndëshkim ndaj tyre. Kush është ai që mbron sot të drejta dhe opozitës? Ligji, kushtetuta, ai nuk e njeh. Ka rënë shtetësa drejtë, në këtë kushtet opozitës nuk ka rrugë tjetër. Thjesht, ka vetëm një mision, të bashkohet çdo faktor opozitar që është kundër qeverisës, që është kundër shkeljes shtetësa së drejtës dhe të bëhet bashkë për vazhduar aksionin opozitar. Për sa i përket opozita ka të drejtën e vet të protestojë, të ketë angazhimin e saj në parlament, në Këshillin Bashkiak, kudo, për të mbrojtur interesin e votës së opozitës dhe qytetarëve të Gjirokut. Ai keni konsultuar strukturat tuaja dhe do të mobilizoni për këtë mosbindje civile nëse. Keni edhe sigurinë. Pjesë e aksionit ne kemi bërë një betejë për 14 majin. Flasin edhe për solidaritet, edhe për shërbim e aksionin. A do t'i mobilizoni mirë? Jo, politika është evolucion, ka dhe ndryshim të ndrime, zbëndimës. Bashkë fitojmë në 14 maj, solli tre modele shëmbullore në Tiranë, Durrës dhe Elbasan. Që nuk ishin pjesë sistemit, vinë një nga jashtë sistemit, sepse nuk po themi që Belindi ishte pjesë e këtij sistemi politik në 30 vite. Po ashtu si kundër Luciano Boçi dhe Iglicar. Çfarë ndodhi me këto? Masakër zjellore, ajo që është vërtetuar.